Horoskopi për ditën e sotme. Dashi, ruajini veten nga xhelozia ndaj atyre që s'kan të bëjnë fare me ju. Shmangini të gjitha emocionet negative që mund të prekin qenjen tuaj. Demi, ajo që do të nisë një kënaqësi mund të shndërrohet në një përgjegjësi të madhe që mund të rëndojë situatën mbi shpatullat tuaja. Binjakët, do të jetë thjesht të imagjinosh se çfarë ju shkon në përmend, por askush nuk do të tentojë t'ju përdorë dhe të përfitojë prej jush. Bëni mirë të siguroheni për çdo gjë. Gaforia, në këtë periudhë të jetës suaj ju duket sikur ju kanë futur në kurth, por nëse nuk ecni përpara, nuk është as pak faji të tjerëve, është vetë cilja juaj që ju bllokon. Luane, sot mund të jeni shumë të varur nga të tjerët, madje edhe kur do të ndjeni se ka ardhur momenti të afirmoni pavarësinë tuaj. Ndonjë konflikt do të jetë i paevitueshëm. Virgjëresha, raporti juaj me njeriun që doni do të jetë jashtëzakonisht i ngrohtë, ndaj përgatituni për të përjetuar ditë të tjera të paharrueshme. Peshorja, do të kaloni shumë kohë jashtë mureve të shtëpisë dhe do të vazhdoni të jeni në kontakt të ngushtë me njerëzit. Shumë gjëra të mira janë gati për t'u ndodhur. Akrepi, keni kujdes që tendenca juaj për të analizuar gjithçka dhe të gjithë të mos shndërrohet në një justifikim për ndërhyrjet e tepruara në punët e të tjerëve. Shigjetare, do të kuptoni se ajo që mund t'ju ndodh krejt papritur sot do të ketë një rëndësi të veçantë. Mos shndroni në hije dhe larg atyre që ndodhin rrotull jush. Bricjapi, mund të jeni pak të shqetësuar, por tepër kurioz për të eksploruar të panjohurat dhe aventurat në territoret e pashkelura dhe të çuditshme. Ujore, nuk do ta keni të thjeshtë mbani për vete opinionet tuaja, sidomos nëse gjendeni në një atmosferë alegrie dhe në një klimë romantike. Keni kujdes mos lëndoni dokën. Peshqit, sot do të ndiqni instiktin në gjithçka që ka të bëjë me parat ose me raportet personale. Këto gjëra janë të lidhura me njëra tjetrën më shumë se sa ju e kishit menduar.